Tri projekte të bëjes stacione autobusve, shtëpia e shëndetit dhe parku Mitrovica e Gjelbër, me vlerë mbi 1 milion e 200.000 euro, janë inauguruar sot në veri të Mitrovicës. Shefja e zyrës së bëjes në Kosovë, Natalia Apostolova, tha se finalizimi këtyre projekteve do të ndikojë në përmirësimin e jetës së qytetarëve. First we have the renovated health center. Së pari qendra e rinovuar e shëndetit e cila tashmë ofron shërbime më të mira për qytetarët e Mitrovicës së Veriut me sistemin e ri të ngrohjes, kushtet e përmirësuara të higjienës dhe instalimet më të mira. Së dyti, jam e kënaqur që BE-ja ka investuar në rinovimin e terreneve sportive për fëmijët dhe shtrirjen e zonës rekreative të qytetit. Edhe së fundi, ne jemi duke qëndruar në një nga projektet më të rëndësishme për Mitrovicën e Veriut, stacioni i ri i autobusëve. Stacioni moderni autobusëve për komunën e Mitrovicës së Veriut do të zëvendësoj ndalesat e improvizuara të autobusëve përgjatë rrugës kryesore në qytet. Kryetari i Mitrovicës së Veriut, Goran Rakic, ka falendëruar Bashkimin Evropian për mbështetjen e vazhdueshme. Këto projekte të realizuara dëshmojnë se jemi duke u kujdesur për gjitha problemet lokale. Do të potencoja se ky është stacioni i parë i autobusëve i ndërtuar në Kosovë që nga viti 1999. Andaj unë, por edhe qytetarët, ndjehemi krenar. Konsideroj se në këto hapësira është e domosdoshme rimkëmbja, e kjo arrihet me punë të vazhdueshme dhe që pastaj do të rezultojë me kushte më të mira për jetesë, por edhe prosperitet të qytetarëve tanë. Shpresoj se ky bashkëpunim i suksesshëm në mes të BE-s dhe komunës së Mitrovicës Veriore do të vazhdojë. Bashkimi Evropian paralajmëroi investime të tjera në veri përmes projekteve të financuara nga fondi IPAS.